Një avion i kompanisë Albania me një ngarkesë vaksinash ul sot pasdite në pistën e aeroportit Nën Tereza, pas njoftimit të autoriteteve se kishin siguruar shërbimin e organizimit të trafikut ajror, të paktën për fluturimet emergjente. Ndërsa, siç bëri të ditur ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, nga nesër, që nga orët e para të mëngjesit dhe gjatë gjithë ditës do fillojmë të kemi operime normale në aeroportin e Rinasit për të gjithë udhëtarët e fluturimeve komerciale. Pra për gjithë kompanitë të cilat janë të skeduluara si edhe kompanitë charter që fluturojnë në territorin e Shqipërisë. Ministra megjithatë nuk shpjegoi se si kjo do të bëhet mundur në kushtet e mungesës së kontrollorëve. Por mësohet se një grup specialistë shtur që do të zëvendësojnë kolegët e tyre shqiptarë, të cilët dje nisën një protestë të paprecedent për shkak të një vendimi të shoqërisë Air Control të prillit të vitit të kaluar, përthuajse për gjysmimin e të ardhurave të tyre mujore, si pasojë rënies së fluksit të fluturimeve në situatën e pandemisë. Fillimisht ishte një grup i vogël kontrollorësh që deklaroi paaftësinë për të punuar për shkak të stresit financiar, por nisja procedurave të shkarkimit nga puna për ta u bë shkak që me të njëjtin arsyetim atyre t'ju bashkoheshin dhe kontrollorë të tjerë. Autoritetet folën dje për një grevë të palishme me një prapavi politike në prag të zgjedhjeve të 25 prilli dhe reaguan gjithashtu me gjuhën e forcës. Policia ushtarake mori në ruajtje kullën e trafikut ajror, ndërsa kontrollorëve që nuk kryenin detyrën ju kërkuat të largoheshin nga mjediset e punës. Air Control ngriti paditje pasdite ndaj disa prej kontrollorëve të konsideruar si organizator të kësaj proteste. Prokuroria e Tiranës nisi që mbron veprimet e para dhe në polici u shoqëron të paktën 24 kontrollor, ndërsa 21 prej tyre u lanë të lirë gjatë ditës së sotme për 3 të tjerë në gjerë një urdhër ndalimi në akuzën e shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim. Menjëherë më pas, avokati i tyre tha se gjykoj që akuza është një akuzë që nuk mund ngrihet nda një punonjësit një shoqëri anonime, është një akuzë që mund ngrihet vetëm nda një punonjës që ushton një funksion publik, një institucion shtetëror, është shpërdorim i detyrës shtetërore, kështu që nuk e di me çfarë arsye prokuroria gjen këtë si vepër penale për të ngritur akuzën. Sipas procesit verbalit të ndalimit, ku citohen dhe komunikime telefonike, të tre kanë ndikuar te vartësit e tyre për të plotësuar formularin e paaftësisë së përkohshme për punë me qëllim shmangin nga detyrimi ligjor për të ushtruar detyrën. Për ndalimin e tyre pritet të shprehet gjykata, ndërkohë që Air Control mësohet se po vijon kontaktet me pjesën tjetër të kontrollorëve për rikthimin e tyre në punë. Për Zërin e Amerikës, Armand Demero, Tiranë.